Prokuroria e Durrësit ka vijuar me mbledhjen e provave për pasojat e tërmetit të 26 nëntorit ku vran 51 persona, si dhe u plagosën qindra të tjerë. Pas nxjerrjes së 17 urdhër arresteve, pritet të ketë edhe persona të tjerë, të cilët do të vihen në pranga në Durrës, por edhe në rrethet e tjera si Lezhë, Krujë e Tiranë. Dosja Tërmeti, një hetim që kryhet për herë të parë në Shqipëri, ka angazhuar autoritetet shqiptare për të çuar përpara drejtësisë personat përgjegjës për shembjen e banesave nga tërmeti 26 nëntorit, i cili shkaktoi 51 viktima. 4 nga 9 personat e shpallur në kërkim, të cilët akuzohen si përgjegjës për humbjen e jetëve nga ndërtesat e shembura nga tërmeti 26 nëntorit, janë larguar drejt Italisë. Policia ka bërë kërkesë autoriteteve italiane për të bërë të mundur llogarizimin e tyre. Ndërkohë që për informime së dhëshme në Tiranë po kryhen operacione për kapjen e 3 të tjerëve, të cilët dyshohet se fshihen në krye qytet. Gazetari Arsen Rusta tha se janë lokalizuar në Tiranë dy ndërtues dhe një inxhinier të shpallur në kërkim. Personat e shpallur në kërkim: Arben Qato, pronari Villa Palma; Dëshira Qato, shefe urbanistikës në Kavaj; gruaja Arben Qatos; Aldo Dakovelli, shef sektori në kadastrën e Durrësit; Artemis Malko, punon një terreni në kadastrën e Durrësit; Artur Çela, ish drejtori i NUV; Flamur Gjuzi, ish drejtori i Luiznit Durrës dhe ish kandidati i LSI për deputet; Artur Terziu, pronar i Bar Barnos. Dy ndërtuesit e banesës dhe familjes Lala në Kënet, hetimet pas tërmetit pritet që të sjellin të arrestuarit edhe për viktimat të Thumanës. Burime nga Prokuroria e Krujës bëjnë me dije se janë shënjestruar disa persona si përgjegjës me shtyrë dhe funksionar publik. Prokuroria e Durrësit lëshoi mbrëmjen së premtjes 18 urdhër arreste për zyrtar, ndërtues, inxhinier dhe specialist. Nga veprimet hetimore ka rezultuar se dëmtimet, shembjet e këtyre godinave dhe pasojat në jetët e njerëzve kanë ardhur për shkak të kryerjes së ndërtimeve pa respektuar rregullat, normat dhe standardet në fushën e ndërtimit. Nga aksioni i policisë u vënë në pranga 9 persona, ndërsa 9 të tjerë vijojnë të jenë në kërkim. Ndaj tyre rëndon edhe akuza vrasjes me dashje në mënyrë indirekte. Në shënjestër të hetimeve janë ndërtesat, shembjet e të cilave kanë lënë pas viktima: Hotel Miramare, Hotel Tropical, Villa Parma, Pallati 64, por edhe ndërtesa të tjera të dëmtuara që janë shpallur të pabanueshme.